Krimi në familje dhe krizat që po kalon ajo, ky fenomen i ri mjaft shqetësues për shoqërinë shqiptare ka mbërritur më së fundi dhe në parlament. Përmes një interpelance me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e punës dhe të çështjeve sociale, Skënder Gjinushi, deputetja demokrate Marieta Zaçe ka sjell para deputetëve shifra tronditëse mbi krimin brenda familjes, trafikimin e fëmijëve të gruas, si dhe dhunën ndaj tyre. Duke u referuar raporteve të shoqatave të ndryshme, zonja Zaçe tha se 5% e femrave shqiptare janë trafikuar. Kriminalet shqiptarë kontrollojnë totalisht prostitucionin në Londër, Belgjik, pjesërisht në Itali dhe veri të Gjermanisë. Ndërsa në vend 90% e grave janë dhunuar fizikisht, seksualisht dhe psikologjikisht. 70% e fëmijëve kanë prodhuar dhunë fizike. Sipas Zaçës, 10.000 fëmijë të rritur në familje ku mbizotëron varfëria dhe kriza ndodhen në duart e trafikantëve në Itali. 2.000 të tjerë ndodhen në trotuarëve të Greqisë. Nga këta 800 i përkasin vetëm fjerit. 1.000 fëmijë janë të humbur dhe 8.000 të braktisur. Përballë këtyre shifrave, numri 2 qeverisë Gjinushi tha se krimi në familje dhe sidomos trafikimi në përgjithësi kanë shënuar ulje gjatë 3 vjetëve të fundit, por problemi mbetet shqetësues. Ai vlersoi se në 6 muajt e parë të këtij viti kanë ndodhur rreth 325 vrasje, nga të cilat 13% kanë ndodhur brenda familjes. 75% kanë motiv grindjen, varfërinë dhe xhelozinë. 25% kanë si motiv tradhtim bashkëshortore, ndërsa 80% e këtyre krimeve shtrihet në zonat fshatare dhe në familjet ku prindërit shpesh janë të paarsimuar. Sipas Gjinushit, qeveria ka miratuar disa ligje të rëndësishme për ngritjen e qendrave reabilituese, por zgjidhja e këtyre problemeve mbetet një sfidë për gjithë shoqërinë shqiptare.